Duke filluar nga dita e sotme, Rusia mbyllur binetet e gazet natyror për Polonin dhe Bulgarin. Lëvizje kjo që është dënuar nga Kievi si shantazh i pastër i Moskës nga Europës në lidhje me energjinë, i cili synon si pas ti të thyej aleatët e Ukrajinës, ende nuk ka mundur të pushton asnjë qytet të rëndësishëm. Qeveria polake dhe ajo bulgare, thanë se giganti rus i energjisë Gazprom, informoi ato se po pëzullon të frunizimet, të pare që kur presidenti rus Vladimir Putin deklaroi muajnë që shkoj se blerësit e hua jo misor, do të duhet të pagunin Gazpromin në rubla në vend të monedave të tjera. Europa importon sasi të mëdha gazin natyror rus për të ngrohë shtëpit, për të prodhuar energji elektrike dhe për industrinë e prodhimit të karburantit. Importet kanë vazhduar pavarësisht luftës në Ukrainë. Rreth 60% e importave paguan në euro, ndërsa pjesa tjetër në dollar. Kërkesa e Putinit, me sa duket, kishte për qëllim të ndihmonte forcimin e monedhës ruse në mesin e luftës në Ukrainë. Lidhet europiane bën të qartë se nuk do të respektonin kërkesën e tij, duke argumentuar se pagesa në rubla do të përbënte shkelje të kushteve të kontratave të nënshkruara me Gazpromin, si dhe të vetë sanksioneve të tyre kundër Rusisë. Bulgaria tha se po punonte me kompani shtetërore të gaz natyror për të gjetur burime alternative dhe për të zvendësuar furnizimin që merr nga Rusia.